Ju e keni proklamuar që me investimet që janë bërë këtu si vjet pyshina e Gërmis, do i bëj konkurencë dur si bregdetë shqiptuar. A do i bëjmë atë vërtet? Në fakt, kjo ide ka qenë e klanit me një artikull, në është spedje klanit online, apo dikujt që e ka vendos një artikull interesant, mas në një navi që kemi përkthy në marketing. Dursit nuk do i bëjmë konkurencë, sepse na po flasim për pishina, jo për hapsira. Edhe Po në sensin e zbukurimit, investimeve. Zbukurimit, gjithsesi si na e kemi ofru një hapsinë qytetarëve për me ardhme me shiju, kështu që kushdo që e zgjedh Durrësin, le të shkojnë në të knasin, kushdo që e zgjedh hapsinë tonë dhe këto mundu me gjithë diçka zbavitëse. Për kushtet e Prishtinës. Për kushtet e Prishtinës.